I vetëdijshëm se një ndër shqetësimet e qytetarëve lidhet me rritjen e çmimit të energjisë në fashën mbi 800 kW. Në një takim me operator turistik dhe të hotelerisë në Gjirokastër, kryeministri Edi Rama tha se çmimi i ri mund të aplikohet duke nisur nga muaji nëntor, nëse situata e prodhimit të energjisë në vend do të jetë në shifra të ulta. Por theksoi se nëse kursimi vijon si deri më tani, atëherë nuk do të ketë ndryshim të çmimit. Do bëjmë çmos, të kërkojmë edhe mundësinë më të vogël që ta shtymë sa më shumë të jetë mundur edhe vendosin e fashës, që mund t'a vëmë që në fillim të ndorit, nëse të dhënat janë këto që janë sot. Por nëse kursimi do të eci ashtu si duhet, do të përpiqemi patjetër të bëjmë kombinime në fund të vitit, fillim në ditët e para të vitit që vjen futen në punë edhe ato anijet, edhe bëhet edhe një ekstra prodhim. Kryeministri Rama solli në vëmendje vendimin e pritshëm të qeverisë për rritjen deri në 40.000 lekë të pagës minimale. Dhe në programin e qeverisë e kishim që të arrim 400.000 lekë në përmbajtje mandatit. Nuk është e mundur, duhet të arrim më shpejt. Duhet të arrim më shpejt pagën minimale 400.000 lekë. Është domosdoshme. Duhet të rrisim edhe më shumë pagat e gjithë punonjësve dhe të shërbëtorëve të shtetit, edhe pse e kemi rritur infermierë, mësuese etj. Rama nuk kurseu sulmet në opozitës për qasjen e saj ndaj vendimit të qeverisë për ndërtimet pa leje. Si ka mundësi? Këta që akuzojnë mua dhe akuzojnë ne që mbështesim oligarkë, që i kemi ne, i kam unë, kullat e pallatet, të cilave do t'ju merret çdo metër katror e hotele që i kam bërë pa leje, këta çojnë gjykatë kushtetuese për ta rrëzuar. Imaginoni tani se çfarë paraje po mblidhet për të blerë rrëzimin e një vendimi. Në Gjirokastër, kryeministri inspektoi punimet e ndërtimit të parkimit të madh nëntokësor prej 300 vendesh që do të vihet në ndihmë turistëve.